Mirdita, jemi përsëri bashk në një orë mësimi në lëndën e fizikës në klasën e 11. Tema e sotshme lidhet me dëgjimin dhe kufit e frekuencave që percepton veshi njeriu me ultratingujt. Shikoni me kujdes në figurë. Të gjithë e njihni që ky është lakuriqi i natës. Madje edhe për rreth ti kemi një shohim errësirë. Atëherë, lakuriqi ka paraqitur interes studimi i mënyrës se si ai percepton objektet që e rrethojnë atë dhe largësit në të cilën ndodhen këto objekte. Për herë të parë, në vitin 1790, Lazzaro Spallanzani, një biolog italian, u përpoq, pra kreu eksperiment, për të kuptuar mënyrën se si komunikojnë lakuriqet, si identifikon lakuriqi ku ndodhen objektet e tjerë, dhe si orientohet ai, si lëviz lakuriqi i natës. Atëherë, ç'bëri Lazzaro Spallanzani? Ai mori disa lakuriq nate, i vendosi ata në një dhomë të errët dhe lidhi në këtë dhomë të errët për gjatë gjithë dhomës fije mëndafshi të ngatruara tepërtej dhomës. Pasi lëshoi lakuriqet ai vuri re që ata orientoheshin në errësirë të plot pas një pengesë. Atëherë ai mendoi që nuk është syri, sepse nuk është se lakuriqet nuk kanë sy, ata kanë sy, por nuk është syri shqisa që i ndihmon ato për të orientuar në errësirë. Dhe ai mendoi që t'i mbyllte veshët, i mbylli veshët lakuriqeve dhe vuri re që orientimi i tyre ishte i kufizuar. Mirpo, pavarësisht se ai zbuloi që janë veshët që e ndihmojnë lakuriqin e natës të orientohen atë në errësirë, ai nuk e zbuloi dot se si ndodhte ky, dhe si e bënte veshin një proces të tillë, veshët e lakuriqit një proces të tillë. Në vitin 1930, një biolog amerikan, madje ishin dy biologë ata, un kam përmendur këtu Donald Griffin, i cili zbuloi që lakuriqet e natës komunikojnë nëpërmjet ultratingujve, komunikojnë me ultratinguj. Nëse ne komunikojmë me njëri tjetrin, dëgjojmë tingullin që lëshojmë, lakuriqet komunikojnë me ultratinguj. Atëherë, çfarë janë ultratingujt? Për të kuptuar këtë, le t'i kthehemi përsëri valve, kuptimit të valve zanore, çfarë janë valvet zanore, dhe të shikojmë disa karakteristika të valve zanore. Atëherë, valvet zanore janë valve gjatësore të cilat përhapen në mjedis. Pra dy karakteristika kemi thënë në këtë përkufizim. Ato ka nevojë patjetër për mjedis për të përhapur dhe janë gjithashtu valve gjatësore. Atëherë, si përhapen, cili është burimi i valve zanore? Janë objekte që dridhen, objektet që dridhen shkaktojnë çfarë? Gjeshtje dhe rallime të molekulave të mjedisit në zonën ku dridhen këto objekte. Dhe këto ngjeshje dhe rallime të molekulave i tejçohen njëra tjetrës duke krijuar dëndësime, pra dhe rallime të molekulës, pra këto gjendje duke u përhapur shkaktojnë përhapjen e valve zanore. Po ta shikoni këtu figurën, kemi një altoparlant, membrana e të cili duke u dridhur shkakton ngjeshje dhe rallime të molekulave në zonën ku ndodhet altoparlanti, por përhapja këtyre ngjeshjeve dhe rallimeve, pra këtu kemi një rallim dhe këtu kemi një ngjeshje, ku në ajër nuk përbën gjë tjetër veçse përhapjen e një vale zanore. Shikoni që ky është drejtimi i përhapjes së valve, por dhe drejtimi i lëkundjes së molekulave, prandaj vala zanore është një val gjatësore, themi, sepse drejtimi i lëkundjes është i njëjtë me drejtimin e përhapjes së valve. Shpejtësia e përhapjes së zërit është e ndryshme në mjedise të ndryshme. Pra kemi thënë që shpejtësia e përhapjes së valve është e lidhur me mjedisin ku ato përhapet. Për shembull, në ajër në 0 gradë Celsius është rreth 330 metër në sekond, por varet nga temperatura e ajrit dhe nga kushtet fizike, nga lagështia e ajrit e të tjerë. Madje në trupa të ngurtë, në metale, për shembull, në çelik përhapet diku rreth 5000 metër në sekond, pra ka shpejtësi shumë të madhe. Po, disa dukuri që ndodhin me valet zanore, ashtu si kurse edhe me valet e tjera, kemi pasqyrimin, përtyrjen, difraksionin dhe interferencën e valve zanore. Këto janë dukuri shumë të rëndësishme, të cilat mund të na ndihmojnë ne të dëgjojmë të qartë zërin, ose ka raste që duke interferuar valet me njëra tjetrën, varet nga pozicioni ynë në lidhje me burimet që interferojmë, diku na e dobësojnë dëgjimin, diku na bëjnë që të dëgjojmë një val të përforcuar. Mirpo, si i ndajmë ne valet zanore? Do të thotë, sipas frekuencave të tyre, si emërtohen këto valë zanore?
A janë vetëm tingujt që ne dëgjojmë valzanore? Pjesa që njeriu dëgjon, që është e lidhur me frekuencën, më të madhe se 20 Hz dhe më të vogël se 20 kHz, pra 20.000 Hz. Kjo frekuencë, midis këtyre dy frekuencave, kemi ato grup që quhen tinguj, tinguj ato që ne dëgjojmë. Ndërkohë, themi që valët zanore me frekuencë më të vogël se 20 Hz janë infratinguj. Këtu un kam rreshtuar, do të thënë kam renditur disa nga kafshët të cilat perceptojnë infratinguj. Kemi breshkën, kemi karkalecin, kemi elefantin e të tjerë të cilët perceptojnë infratingujt. Ndërkohë, ultratingujt janë valët zanore me frekuencë më të madhe se 20 kHz. Lakuriqi pra që ne përshkruam komunikon nëpërmjet ultratingujve. Qeni, macja, mint, delfinët e të tjerë kafsh kanë aftësinë për të kapur ultratingujt. Mirë po, tek pjesa e tingujve, valve zanorve që percepton veshin njeriut. Si klasifikojmë ne tingujt që percepton veshin njeriut? Ne kemi tinguj muzikor dhe kemi dhe zhurma. Atëherë, çfarë dallimi kanë tingujt muzikor nga zhurmat? Tingujt muzikor janë val harmonike, themi ne, me frekuencë konstante. Pra kanë atë grafikun sinusoid ose kosinusoid. Zhurmat ndërkohë janë val me frekuencë të ndryshueshme. Tingujt muzikor kanë disa karakteristika. Cilat janë këto karakteristika të tingujve muzikor, që shërbejnë për t'i dalluar ato nga njëra tjetra. Së pari, karakteristika e tingujve muzikor është fortësia, e cila është e lidhur drejt për drejt me intensitetin e tingullit muzikor. Intensiteti, kemi thënë, është energjia që transmeton vala në njësinë e kohës mbi njësinë ose në njësinë e sipërfaqes. Intensiteti është në përpjesëtim me katrorin e amplitudës, pra një val që përcjell energji të lartë, themi që ka intensitet të madh, do thotë që ajo valë zanore ka fortësi të madhe. Nga ana tjetër kemi lartësinë e valës zanore. Lartësia e valës zanore është e lidhur me frekuencën themelore. Me frekuencën themelore të tingullit është e lidhur lartësia e valës zanore. Ndërkohë kemi dhe karakteristikën e tretë që është timbri ose ngjyra. Duke parë ato audicionet e emisioneve ku shohim këngëtar të rinj që shfaqen duke kënduar, ne dëgjojmë shpesh ato antarët e juristë të cilët duke vlerësuar zërin thonë që ti ke një ngjyrë të bukur të zërit, pra ngjyra e zërit tënd është e veçantë, është e kadifenjtë, është e bukur. Kjo përcaktohet nga timbri. Është pikërisht timbri ose ngjyra që bën që ne të dallojmë që të njëjtën notë ose të njëjtat nota është duke interpretuar një klarinet apo një piano. Pra, kjo e dallon këto instrumente muzikor që edhe pse janë duke të interpretuar të njëjtën notë, kanë timbër ose ngjyra të ndryshme të tingujve që ata janë duke lëshuar. Atëherë, le të shikojmë një shembull ku ne do të përshkruajmë karakteristikat e tingujve të lëshuar prej bubullimës, përderisa vjen në veshin tonë ajo është një tingull, bilbilit, sopranos dhe tenorit, i ka vendosur të dy së bashku që të dallojmë dhe mushkonjës. Atëherë, çfarë karakteristike ka bubullima si tingull? Atëherë, kur ne dëgjojmë tingullin që lëshon rufeja, që ndryshe ne quajmë bubullim, ne ndjejmë që vjen një sasi e madhe energjie. Pse? Sepse ne mund të ndjejmë për shembull të dridhen xhamat e dhomës, xhamat e dritares ose të dyerve të balkonit. Çka do thotë që ajo përcjell një energji të madhe? Por nga ana tjetër është një tingull i mbytur. Çfarë do thotë kjo? Duke përcjell energji të lartë, tingulli ka fortësi të madhe, por meqense është një tingull i mbytur, ka një lartësi të vogël, pra frekuenca e tij është e ulët. Ndërkohë kur dëgjojmë zërin e bilbilit, aq i bukur dhe aq i ëmbël që këndon, zëri i bilbilit është i hollë, nuk është një zë që ka fortësi të madhe si zë, por nga ana tjetër është i mpret tingulli që ai lëshon. Kjo do thotë që ai ka lartësi të madhe, por për nga forcia nuk është i madhë si tingull, pra nuk ka forci të lartë, por lartësi të madhe. Sopranoja dhe tenori, kur ne dëgjojmë tenorët, ne dëgjojmë një zë të fort. Do të thotë që ne shojmë që forcia e zërit, energjia që përcjell është e madhe. Kurse te sopranot, karakteristike e tyre është ajo lartësia
e madhe e zërit që ato mbërit, pra ne ndjejmë atë zërin e hollë, e të bukur, e të ëmbël, pra pikërisht frekuenca e lartë përcakton një lartësi të madhe të zërit. Mushkonja ndërkohë ne e dëgjojmë kur është duke ardhur pranë nesh një mushkonjë krahasuar me një mizë, qoftë edhe nga tingulli që lëshohet për shkak të rajes së krave. Atëherë, cila prej tyre i rreh më shpejt krahët, mushkonja apo miza? Tingulli që lëshon mushkonja është impret, një tingull impret që do thotë që ka frekuencë të lartë dhe meqense burimi i tingujve është pikërisht ai procesi i rajes së krave nga mushkonja, do thotë që ajo i rreh më shpesh krahët në një sekond krahasuar me mizën gjatë fluturimit të tyre. Po, le të përqendrohemi tani tek ultratingujt. Siç e shikoni në tabelë, unë kam bërë një klasifikim të ultratingujve, do të thotë kam paraqitur veti të ultratingujve. Për shembull, ata përhapen në vi të drejtë. Nga ana tjetër, shohim që përthithen nga gazet, por jo nga trupat e ngurtë dhe lëngjet. Pikërisht këto veti të tyre përcaktojnë edhe atë sferën e përdorimit të ultratingujve. Pra ultratingujt përdoren për qëllime të ndryshme. Të shohim së pari ku përdoren ultratingujt. Atëherë, pikërisht procesi i përthithjes nga gaze dhe jo nga trupat e ngurtë dhe lëngjet përdoret në mjekësi për përcaktimin e diagnozës në mjekësi. Atëherë, ne themi do bëj ekografi, që është e lidhur pra me ultratingujt. Ktu është duke përcaktuar diagnozën mjeku nëpërmjet përdorimit të ekografisë. Tjetër përdorim i ultratingujve. Kemi përdorimin e tyre në mjekësi, po tani për të mjekuar pacientët. Ktu është treguar veshka e një pacienti në të cilën shohim disa gur dhe mjekimi nëpërmjet ultratingujve konsiston në dërgimin e ultratingujve në zonën ku ndodhen gurët, të cilët mundësojnë duke i transmetuar energji gurëve, mundësojnë që t'i thërmojnë ato, t'i ndajnë ato në gurë më të vegjël dhe pikërisht për masat e tyre lehtësojnë daljen e tyre, pra daljen e tyre nëpërmjet kanalit të urinës dhe duke patur kështu mjekimin e kësaj lloj diagnoze që ka patur pacienti, pra mundëson daljen e gurve nga veshkat. Përdorim tjetër është përdorimi në teknologji, ajo që quhet ekolokacion. Pikërisht këtu tek ekolokacioni përdoret vetia e ultratingujve për t'u përhapur në vi të drejtë. Këtu kemi të treguar një anije e cila është duke studiuar fundin e detit dhe përdor ekolokacionin dërgimin e ultratingujve për të kuptuar nëse në fundin e detit kemi pranin apo jo të një objekti historik, të një anije, për shumë që mund të jetë mbytur shekuj e shekuj më parë. Pra për qëllime të ndryshme, për të identifikuar se çfarë ndodhet në fundin e detit. Pikërisht tingujt, ultratingujt që ja dërgon në fundin e detit, shohim këtu tingullin që mbërim, valën rënëse dhe valën e pasqyruar. Ajo identifikon një objekt që ndodhet sepse koha e kthimit, koha që ajo e kap tingullin, do jetë ndryshme nga koha që kap tingullin që shkon në fundin e detit. Pikërisht kjo e bën studiuesit, kjo i bën studiuesit të kuptojnë që në fundin e detit kemi një objekt i cili është mbytur dhe ndodhet në fundin e detit. Pra, këto janë përdorimet e ultratingujve. Këto janë dallimet midis infratingujve, tingujve që ne dëgjojmë dhe karakteristikat që ato kanë nga ultratingujt. Radhës tjetër, sigurisht ne do të vazhdojmë që të flasim me valët për të tjera lloj valësh. Shihemi radhës tjetër. Miru pafshim.